Si mund ta kuptojmë, thotë, më mirë drejtësinë e Allahut në situata të vështira? Vetëm t'i dorëzohemi Zotit, ta dimë se Ai nuk bën kurrë zullum. Çdo situatë të cilën Ai e ka zgjedh për neve, edhe na s'kemi aty dorë, na thojmë elhamdulillah. Sepse Zoti është më i mëshirshëm për ty sesa ti me veten tane, sesa prindët e tu me ty. Zoti është më i gjithëdijshëm çka është e dobishme për ty, çka është e dëmshme. Çdo gjë që s'ta jep Ai, është për të mirën tane. Çdo gjë që ta vonon ai është për të mirën tane. Çdo gjë që ta çon ai, edhe nëse duket sipas teje padrejtësi, di që është hajër për ty. E vetmja jote është e vetmja punë e jotja është që ti me e dorëzu veten tënde karshi Allahut subhanahu wa taala dhe me thonë, o Zot, unë do të bëj sabër se ti je me durimtarët, edhe unë i dorëzohem caktimit tënd, sepse caktimi yt në ne është drejtësi. Ti më don ma shumë se sa që unë e dua veten time. Jeto me këtë bindje dhe dije se Allahu xhelleshanuhu gjithmonë ose është i drejtë ose është i mëshirshëm me robin, është i gjithëdijshëm, është i urtë, largpamës edhe ja do të mirën më shumë se robi që ja do vetes vet. Mos harroni, a dini kënd e keni Zot? Allahun fuqiplotë. Elhamdulillah.